problem të thash, para se të hyja këtë studi, jeni reduktuar në një gazetari me dy pyetje. Do a bëjnë zgjedhje Rama, a do hynin zgjedhje? A do hynin, faj një sekundë, a do hynin zgjedhje, as do hynin zgjedhje. E kuptoni apo jo? Në një moment, sot, ne kemi gjithë të gjërë për diskutuar. Ne sot kemi, si që ke thënë vetë aty, qështë e në studentve, qështë e në i kam mishime qeveritare, qështë e në unazës. Shqipria hapi unazën i ke, pyetjes. Shqipria, një mërë nuk mikë, nuk lentit të përgjigje. Duhet të bëjnë një pyetje, se përse jemi në këtë... Një sekundë, një Shqiprin në borë, dhe jemi këtu 5 gazetarë që thonë do hysh në zgjedhje. Po se është thelësore kjo, po do hysh zgjedhje sigurisht. Ne do të fitojë zgjedhje. Po të jenë zgjedhje. Dhe po luftoj që të jenë zgjedhje. Okej. Në moment këtu të lutem. Ke 1.400.000. Nuk është vendi sot flasësh për zgjedhje. Jo, pra se kemi tjera agjentu. Hajde diskutojmë hysh zgjedhje. E tha, do hysh zgjedhje, do vetë zgjedhje, zgjedhje tjera. Vetëm i pyetë. Të nuk keni pyetje tjetër. Të pyetë ra gjithë zgjedhje, ra gjithë për unazën i ke pyetjes. Jo, s'bëri pyetje. Po bëri pyetje për unazën. Jo, po jo, po të pyes pra, të thash që më pyesi se unë se dëgjova pyetje. Çfarë do bëj opozita më tej thash për pasi është zbuluar ky skandal kaq i madh, domethënë që një kompani, një kompani me letra të falsifikuara në një